Shkrimtarja nga Franca, Annie Ernaux, është fituesja e çmimit Nobel për letërsin. Akademia e Shkencave në Suedi vlerësoi 82 vjeçare, duke u shprehur se në shkrimet e saj, Ernaux shqyrton një jetë të karakterizuar nga pabarazitë të forta, lidhur me gjinin, gjuhën dhe klasën. Çmimi Nobel në letërsi jepet shkrimtares franceze Annie Ernaux për guximin dhe mprehtësinë klinike, me të cilën ajo zbulon rrënjët, largimet dhe kufizimet kolektive të kujdesës personale, u shpreh sekretari i përhershëm në Akademinë e Shkencave. Gjatë javës u dhan çmimi Nobel në mjekësi dhe kimi. Ditën e nesërme shpallet çmimi Nobel për paqe dhe të hënën për ekonomi.